Gjermania po koordinon bashkëpunimin me Sllovenin në fushën e sigurisë, reformave të brendshme dhe zgjerimit të Bashkimit Evropian. Këtë e bëri të ditur ministra e gjermaneve e punëve të jashtëm, Annalena Baerbock, para nisjes së saj për në Lubjanë të hënën në mbrëmje. Në një botë të cilat krizat dhe konfliktet po afrohen në fqinjësinë afërt e Evropës, ne kemi nevojë për një Bashkim Evropian që do të veprojë shpejt dhe me vendosmëri, tha ajo. Gjermania dhe Sllovenia, duke bërë ato të përshtatshme për të ardhmen dhe duke përfshirë në mesin ton vendet e Ballkanit Perëndimor, për ne një Bashkim Evropian i fortë si NATO është një politikë pazëvendësueshme sigurimi të jetës në kohë të pasigurta, tha shefja e diplomacisë gjermane. Politikanja e gjelbër u shpreh mëtej se vendet e Ballkanit Perëndimor i përkasin plotësisht Bashkimit Evropian. Kjo nuk është një frazë boshe, por për interesat tona të sigurisë në Lubjanë, në Berlin dhe në mbar Evropën. Kjo kërkon reforma të nevojshme në vendet që duan të bëhen pjesë e familjes evropiane. Por BE-ja duhet të mbajë fjalën dhe të ndërmarrë hapat e ardhshëm në procesin e zgjerimit kur të plotësohen kushtet.